Elite Sporting Club është një rrjet palestrash fitnessi që së fundmi është trirë në Shqipëri. Qëllimi i saj është stërvitja funksionale e trupit dhe për këtë, të gjithë instruktorët, ndryshe nga palestrat e tjera, janë të certifikuar. Përveç stërvitjes së trupit, ata ndihmojnë për përmirësimin e humorit, uljen e agresivitetit, përmirësimin e kujtesës, si dhe mjaft benefite të tjera. Një person që do që të ketë një jetë më të shëndetshme, që të largohet nga sëmundjet e ndryshme që kanë të bëjnë me stilin e jetesës, siç janë diabeti, hipertensioni, obeziteti e tjerë, dhe një person që ka kohë të limituar që do që thjesht vit shfrytëzoj kohën që trajnohet në mënyrën më profesionale të mundshme dhe ta harroj pastaj palestrën, ne i ofrojmë këtë shërbim. Elite Sporting Club synon të bëjë diferencën me palestrat tradicionale duke trajnuar në një mënyrë profesionale. Ne kemi zgjidhur problemin në Shqipëri të mbi popullimit të klasave duke krijuar një website shumë të avancuar në një kompani daneze, në të cilin përdorim disa fiqës të ndryshëm për të vendosur jo vetëm limit të klasat, por edhe për cil risit të tjera si për shëmbull vendosja e wishlistit, ku njerëzit mund të fute në klasa dhe kur ka disa vëndet të lira. Kemi vendosur në website të gjithë CV-të instruktorve në mënyrë që njerëzit të kuptojnë se me kë po stërviten. Elite Sporting Club i kushton rëndësi edhe detajeve dhe për këtë kërkon jo thjesht të stërvis, por të bëjë këtë në mënyrë eficiente. Bashkimi i kardios, bashkimi i gjimnastikës dhe bashkimi i peshngritjes është optimale. Në palestra të tjera përdoret vetëm peshngritje. Është jo eficiente, është stërvitje, por është jo eficiente. Gjatë verës klientët në palestrat e Elite Sporting Club, përveç instruktorëve shqiptar, do të kenë mundësinë të stërviten edhe nga instruktor danes.